Ka nisur në Tiranë oborrin e pasëm të kryeministrisë Mediums, Festivali i Teatrit Bashkohor në Tiranë. Organizatorja e festivalit Ema Andrea shpjegon detajet. Unë shpresoj që ky festival të jetë një lëvizje e mirë pozitive, jo vetëm për artin, por për takime të një estetike ndryshe, e cila na bashkon dhe në të cilën gjendemi, e cila na flet. Shfaqja e parë e festivalit ishte të prezantoj Shqipërinë nga Klaus Martini, një takim i 20 vjeçar shqiptar me Pier Paolo Pasolinin dhe historia e emigrimit të prindërve të tij. Assurdo il principio della lotta di classe svanisce per il potere di un singolo uomo. Artist italian i cili përveç sukseseve dhe bashkëpunimeve me Bob Wilson së fundmi që e çojnë në majat e teatrit të çmimeve ndërkombëtare, me shumë dëshirë ka pas gjithmonë dëshirë ta sjellë këtë shfaqje në Tiranë, sepse është pika e takimit të Pier Paolo Pasolinit, friulit të Pier Paolo Pasolinit dhe tregimit të një djaloshi të një familje emigrante, duke i përplasur, përballur, treguar, shfaqur këto dy realitete të ëndrave të mëdha që ka dikush. Me këtë shfaqje Martini është vlerësuar me çmim dhe ka mbajtur turne në 10 vende evropiane. Festivali i Teatrit Bashkohor në Tiranë është një ngjarje kulturore që mbledh artistë, trupa teatrore, kurator festivalesh e kritik ndërkombëtar e kombëtar në Tiranë. E non so perché mi si accende una strana sensazione dentro.